Лен! Что? Дуат ногой! Дуат ногой! Контрол ломби! Месо! Долго тона он дам нет. Мог я бы совлет к шо? Эшекта? Что я мог? Веса. Fute mirë drejtin, thash! Porosit e mi e hodhen hale. Nuk dua të mi prishesh mendjen me dëngla për Amerikën. Nuk kam djalë për Amerikë. Djali është i imi, e dua për vete. Nuk ta jap djalin. Të erdi fundi, morqen. Abbas! Abbas! Me muaj ndave sapet, o kurvari qelbur! Aktori i njohur dhe karakteri kinemas shqiptare Artur Gorishti rikthehet në Shqipëri pas një mungese të gjatë. Ne kemi mbërritur në Shërzgjirim, ku po realizohet filmi Bota. Gjejmë një moment të parë, Gorishti ka një pushim të shkurtër për të zhvilluar një bisedë me aktorin. Jam e lumtur që të shoh në Shërzgjirimi pas 6 vitesh, pas filmit me Anagnostin. Dhe kisha shumë dëshirë që të vija në botën tuaj. Një botë mjaft interesante, në një lokacion i cili nuk e njihnim përpara. Ju jetësoni personazhin e Benit. Iris Elezi më solli skenarin 2 vjet përpara. Dhe më thënë drejtën, kur filluam punën këtu, ajo qeshi se i thash nuk e kam lexuar ai shumë. Për 2 vjet, si të doja ta ruaja ekskluzivitetin e emocionit të momentit, mos ta bëja si të konsumuar në mendje. Kështu që herë hapja flet në fundit, herë para fundit edhe shikojnë përgjësi. Po, ardhja këtu është vetë nuk të lëkë vënd pa të mbërthyër. Njohja e parë me fshatin Adriatik, u zhvillohen gjarjet në film, e ka mahnitur. Po, natyra aktorët, unë nuk do doja që të para pregatitesha për të bërë një gjë, sidomos në rastin e Benit, sepse Beni do jem unë në këto rrethana. Pra, mendoj që vetë qenia ti është këtu është, si thua, nuk përpiqem të bëj ndonjë plan apo ndonjë studim të madh për këtë gjë. Nuk më duket shumë reale kur e lexoj në skenar, them që ky jam unë dhe vazhdo të bëj punë. Po, kuptohet që ambienti është shumë ndim. Gjithçka në film ndodh nga hëna në të hënë. Kjo e vështirëson realizimin e karakterit sipas aktorit. Mendoj që është më vështirë, sepse duhet të jesh shumë i rafinuar në të ndërtuarit e asaj gjëje. Në përgjithësi personazhet, qoftë në teatr, qoftë në film, ka një zhvillim në komët gjatë dhe ti ke mundësi të ndryshosh. Dhe pa pasu ndryshimin në artë, bëhet shumë i mërzitshëm. Kështu që në një javë, duhet kesh shumë kujdes që ti jesh ndryshe brënda kësa javë, po brënda limitit të lejuar. Dhe kjo do një logaritë mirë, më falni për mungesën e modestisë, për personazhi, në qofë se ti nuk je si një aktor inteligent që të dish që të kalosh shumë letë në ndryshimin tëndë, atëre bëhet kërcet dhe duhet të ndryshosh pa ndryshuar, sepse është një javë. Ishte marrë malli për Shërgjimin në Shqipëri? Shumë, dhe jam shumë i lumtur që jam në Xhirim dhe jam i lumtur që
ju ABC-ja erdhi më po më interviston. Personazhi që po jep frymë është aktual dhe mjaft divers. Rënda ti ky është shumë divers. Ka shumë shpatullat i ka të rënda nga problemet. Pavarësisht është aktiv, është jetësor shumë. Dhe delikatesa që thash në këtë të paktën siç e mendoj unë, ashtu siç kam biseduar me regjizoren, me Iris Alezin, me Irisin, duhet që mos të përfaqësh gjërat shumë hapur dhe do të jenë çik më të mshehura. Misteri. Tashmë për të vazhduar bisedën, zhvendosim me një fushë të bardhë dhe siç duket, aktori është bërë njësh me ambientin. Sa jeni bërë banorë kësaj zone? Oh, jam bërë banorë se vrapoi një orë gjysmë që shkoi deri në fund, që del në det. Edhe barin çuditën, ç'është ky që vrapon se këtu s'ka asnjëri. Dhe më ndihmoi shumë. Isha 10 ditë përpara se me ngjyrën e terrenit, shpirtërisht, fizikisht dhe nga që erdha nga vende të tjera, ku është minus 20 ndonjëherë në Montreal, më bëri mirë që u përshtata me terrenin. Po gjendja ime shpirtërore është si e benit, po me thënë drejtën kur shikoj fëmijët duke di emocionohem jashtë masë. Më prek. Ti zon ka shumë fëmijë? Po ka shumë fëmijë, por i shikoj shumë. Më ndihem i emocionuar nga fëmijët. Jetën mes Kanadas ku banon prej vitesh dhe Shqipërisë e cilëson të tillë. Atje çdo gjë që bëj duket sikur nuk ka duk kur e thon. Nuk edhe gjën më të madhe të bësh nuk të vjen në sy. Sidomos me natyrën. Jo, është për duart rokitjen, po më shumë edhe me natyrën. Nuk kam qenë njëri që kam bredhur edhe jam me fat që nuk kam marrë shumë çmime, si thua, e gjëra, kështu nuk më kanë interesuar fare. Unë çdo gjë që bëj e bëj për veten. Dhe ardhja këtu është vërtet shumë e rëndësishme. Sikur i vë. Edhe ka një gjë që ky grup është vërtet punon si gjithandaj, është shumë s'ka dallim për. Piktura është pjesë e pandashme e ti. Po unë kam disa galeri ku qoj pikturat. Pikturat kuptohet që janë të mijat dhe jam, si këtu është, shumë manjak për mos t'i shitur punë të mija. Nërsa pikturat që duan njerëzit i bëj dhe kam disa galeri që jetoj me to. Dhe kam një agjente për aktrimin. Kur më marrin telefon, shkoj bëj në një rol. Kështu që është vënë jeta në një, kam marrë një drejtim. Të krijosh jetën artistike jashtë vendit nuk është e lehtë, kërkon shumë këngulje dhe forcë. Duhet të jesh shumë i fortë dhe duhet të jesh si njëri që nuk pyet shumë për karrierën në kuptimin e mirë të fjalës, nuk pyet. Domethënë, andaj mund të përballohet jo duke shkuar me një çantë dhe të shkosh tani të trokasësh diku, thua që unë kam bërë këtë. Faktikisht unë fillova dhonë, si thuash, mbas 4 vjetëve që të filloj punën time reale. Dhe nuk ishte kollaj. Por po ti jesh i fort e kalon. Dyzimin mes filmit dhe pikturës e cilëson si veshje dhe zhveshje. Janë të larkëta dhe prandaj janë interesante. Filmi të zhvesh dhe kur duhet të vishem, i futem pikturës. Në film t'je, në falë po je pa, je i çkarikuar komplet filmi, je i observuar nga të tjerët. Ndërsa në momentin që ti bën pikturën, ti observon dhe ti merr energji. Artur Gorishtit nuk i pëlqejnë planifikimet në art. Aktori thotë se nuk ka refuzuar asnjë rol. Nuk quhet plan, që mbas këtij filmi e di shumë mirë që do kem ja 2-3 muaj kohë, se nuk është direkt një punë tjetër, që do bëj ca punë të mirë. Kaq, po si ti vi. Dua s'dua unë, kjo do ndikoj që kur të kthehem atje do bëj diçka që ka lidhje me këtë heshtje, me këtë qetësi, me ata fëmijët që thash që më prekin, me tokën e bardhë, me lagunën këtë që janë kjo shkryve për shumë. Unë s'kam thënë ndo njerë jo se s'kam pas mundësi të zgjedhë kaj shumë këtu. Për çdo gjë që është bërë, është bërë. Qa më kanë dhënë e kanë bërë. Duke që di që të them për në një gjë që më thonë këtu do të bësh, them jo.
Merë bëhe, mund të bësh edhe... Jo, kam dëgjuar që dhe këtu, thonë dhe njerë, nuk ka sens kjo, jepi ti sens, zhduhet këtë sens, jepi ti, ashtu si që ti.